Albastore. Nëse nuk doni ta ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndjekini historinë vetëm përmes shkrimit. Përshëndetje të gjithë lexuesve. Dua edhe unë të shpreh brengën time, se nuk mund ta shpreh me askënd. E më mundon çdo ditë dhimbja se si e mbroj brenda vetes. Edhe unë, si çdo e re, u dashurova në një person, i cili me profesion ishte veterinar. E doja më shumë se veten. Kaluam shumë vite së bashku. E doja shumë dhe më donte shumë. Po fati deshit të mos jemi bashk. Shkaktare ishte familja ime, përndarjen tonë. Më lutja atë shumë të iku të shkoj me të. Më përgjëru kur si harroj lotet e ti. Ishim dy të ri dhe e dashuronim njëri tjetrin, si të shmendur. Mundom u mërzita, vuajta atë shumë sa s'ka fjalë, se mund t'a vëshruaj dhimbjen si e kesha. Më keqja ishte se unë ja fala krejt, a i ma mori vajznin e krejt qka kesha. Mendoja të martohem me të, se kom paramendu ndarjen, se kom paramendu jetën pa të. Kom provu edhe vetën me e largu, edhe pse zemrat, ndjenjat, me humbën së bashku me dashurin time. Për mu ishte një të merë, unë bylla në shtëpi, zë të dalë të shof, as një njëri, doja vetëm të rri, në shtëpi, isha bërë si e mbyllur. Kaluan shumë kohë nuk e harroja datë, së më intereson të mas kusht tjetër. Ai pas dhe viteve u martua, u mërzita atë shumë. Ishte gjëja si e ndroja unë, mëse shumë ti të bërësha nusja e ti. Shumë vite ndrova di. Po meti vetëm ende, e paralizuar, kaluan shumë ko nuk e pash ma, se nuk dilja nga shtëpia. Një dit nuk isha mirë me shëndetit, më mërë në naime dhe më dërgoj të gjeko. Kur hyra të dera e spitalit, e pash të dashurin të. Dit e menusën e ti për dore, e cila po friste një djallë ose vajzë. Më po edhe ajë, edhe mbeti, si ngrin. Në atë qasë mua të më lëshuan këmbër. Më ndalë frima. U mërzita shumë, për veti po prej asaj dite, më ndjenja dhëmbe veç për veti, se të paktën e disha se nuk vuan. Mase kur të bënd dha ba, e disha si e ndryshon gjendjen. Kopet për jetë, sa i ka vujt më shumë se onë. U mundua të shumë, po gjithçka ishte e pamundur. Pas disa viteve, një shoqi më propozoi një djalë. Zdoja fasha, se kur nuk martohen, po se di si më mbushin mendjen dhe dola. Na djalën. Pim kafe, falem, kishte qenë i martuar për shumë vite me një dhjashtë. Më tha për letra, por ai s'më pyeti për të kaluarën time. Asgjë, as onë si thasht më pyeste. Po të më pyeste do i tregaja, dhe pim kafet ati i pëlqeva shumë. Ma tha të, dhe ai ishte një djalë të rjekës, si kur univa e gjallë pas shumë viter. Nejda pak u qova me shku në shtëpi, më tha të rje dhe pak, për unë ika u përshëndeta me të. A jeton të në Europë, edhe s'kisht të pushim të nesër më në ekte, për andaj. Ma ljupi numrin me folë, nuk ja jepa. Tha dhe nëse nuk të pëlqej, kom qef shoqe me të pas. U nisa për shpe, si ku ndjeja diçka, për brenda vetës. Më pëlqej muhabeti me të. Shkova në shtëpe, disi me ndojsha për të tërkohen. A i fleste me shoqen time me qante të fala. Komplimente? Kishton asaj se më pëlqej shumë. Me lëp të numrin për mesaj, edhe onë, si ku ndjeja për të, një simpati. Dhe një dit isha me shoqen
fliste ajo me të. Se kjo e kishtë të familjes, i tregoj se është me mu, edhe më mori në telefon të saj. Më tha se më ke pëlqy, jem serios me ty. Nëse dante, ka dzoj familjes tane, unë vinë shpetane, e kom për seriozer. Thash, vesh një herë të kom taku, nuk mëna mu feju. Tha vi prap, vesh nëse si e interesume, mësume në kartë. Tash ak, nëse mundesh, me ardhë mu taku prap, ta një këshyre. Edhe pas një kohë të shkurt erë prap, dura me ta, por jo se ishte hera e dytë se e takova, po një isha me ta, si kur të një vëshe me vite. Aq sa kishim muhabet me zveti, po prap, as një pyetje për të kaluarën time. Pim kafe, prap ika në shtëpi, po sikur zemra, po më mejte aj, ose më pëlqej të nkuhen me ndoja për ta, njësoj thëjke edhe aj për mu. Edhe më tha, s'kam pushim shumë, por nëse do të regoj u familje sane, edhe unë temëm, edhe fejohëm. O zdi shka ndodhje, o dashurova në ta. Dy herë takova, as vetë si besojsha vete. Nëjse, i tregun familjes, u fejun. Isha shumë e lumëtur. E dojsha, po ishte, lartë më mungon të shumë. Më ndreq jeta, si ku linda për së dyte. Su më interesoj ke ma, as gjë tjetër. Përveç ti, si kur e njësa jetërën, për e dhe që e takova. Por gjithë kësha të frikë për të kaluarën time. Nuk më pyeti as njëherë. Dhe të thëja vetë, më vend të keqë. Edhe kisha frikë se më lëndë një herë me ndoja. Pse s'më pyet, ndoshta se pengon e kaluara ime. Se edhe vetë, ka qenë i martuar. Kishim shumë probleme për dokumenta, nejta shumë kohë fejume. Ishte shumë larë, më mungon të shumë, nuk vend të shpesh. Një herë në vetë, nëjse i reguluan dokumentat. Dikur ku shkova, si e kuptoj lidhjen time pa menduar fare më la. Si interesoj asgjë tjetër, më la, e lufta shumë të mësë me lente. I rash në dy gjëndë, s'mu isha munda edhe aja shumë. Ishte gjithë shka për mua. Më vind të atë qkesh për ti, së më isha ma onë, sy me e pa, e ndjeva vetën ashtë pavler, ashtë tollë para ti. E urreja vetën, se kom din të femër. E urreja fatin, jetën. Ndjeva dhimbja ashtë të madhe, për ma shumë më vind të kesh për ti. E kësha pas një këshirë për meshkujt, mos me ndoni se një femër, se nuk ka vajzni, nuk din me dosh njëri, me zemër. Dën e ju me gjymtyr, të trupit, nuk pëthëm për ato femra se i ndrujnë për dit. E zinë as vetë sa i kam pas, ato femra janë edhe ju rej, ama vajzni s'ka lidhje me zemër, se unë prej aditë si e mdame ish burin tem e një vetën si këmu ka hjetë një pjesë e zemërës. E ndjej një zbrastir brenda vetës. Tani pasi nuk dija çfarë të bëja, vendosa të martohem me. Nëse dëshironi të vazhdoj historinë time, bëje një video like. Ndërsa, nëse nuk dani, atëherë, bëje një subscribe.